të danisim me skuadrën e Jonida Maliqit, të cilët i ftoi pa humbur kohë në sken. Vazhdon Duar Trokitja për Rolandin, Katrinën, Sarën, Besardin, Kleopatrën, Ardianën, Franceskën dhe Andin. Duar Trokitja të mba për skuadrën e Jonidës. Ata nuk e din se përball kujt do të jenë sonte në skenë, din vetëm se çfarë këngë do të këndojnë, sepse janë përgatitur gjatë gjithë këtyre ditëve, kështu që është momenti yt tani Jonida për të përzgjedhur se kë do të vësh përball kujt. Kjo është një fazë shumë e vështirë. Megjithatë e di që nuk mund të ndryshoj formati. Kështu që unë do doja ta sartoja me Sarën dhe Ardianën. Sara dhe Ardiana bëjnë një hap përpara. Të tjerët kthehen. Eja Sara, a e prisni që do ishit përballë njëra tjetrës? Pak a shumë, sepse të kemi të njëjtë këngë të njëjtës këngëtare, Rihanës, kështu që me mendova, por jo. Dy këngë të Rihanës përballë njëra tjetrës. Ardiana vjen nga një grup i cili për ta shqipëruar duhet të futeni te Google Translate. Grupi quhet edhe një herë Fart and Scream. Apo si ishte, eh? Fart and Scream. Pra Fart edhe Scream. Nukoj që Sara është një balerinë e cila do të aprovoj vetën edhe në këngë. Ardiana, ti do të nisësh e para, çfarë këndon? Russian Roulette. Dhe më pas ti, Sar? Man Down. Man Down. Dy këngë të Rihanna se nisim me Ardianën. Në refren duhet të jesh më e mbështetur, sepse ke filluar ta trajtosh njësoj si strofë. Jam e lumtur shumë që kalova këtë fazë. Tani jemi në një fazë shumë të rëndësishme ku na pret një sfidë tjetër. He says to me. And if you play. Ardiana e solli në mënyrë më të ëmbël. Këngën, më pëlqeu. Se ka brenda karakterit vetë. Po, më pëlqeu, po ishte diçka që mungonte te ajo. Do të thënë, e solli në mënyrë shumë të ëmbël, po mendoj që po ta kishte punuar më shumë këngën, mund të bënte gjëra edhe më të bukura. Mos mi mbaj fratat e gjata, të shkurtra. Sigurisht është më mirë kur ne e dim se me kë do përballemi. Nuk do doja të më bie me Besarmin për arsye se kemi një miqësi shumë të mirë dhe ka vlera vokale shumë të mëdha. Ndërsa dua që ta shoh në sfidë vetëm me Kleopatrën për arsye se ka një zë mjaft të veçantë dhe dua ta studoj atë. Frazat, duhet më mbyllësh frazat, pse mi lë? Shkojnë, ti Mariera. Jo, më zemër mbyll frazën. Vazhdon sërish tjetër. Shpresoj që të jap maksimumin në skin dhe kundërshtarin tan poshtë. Pas këngës, sepse njoh këngën, njoh Rihanën sigurisht, por edhe stili jot më pëlqeu shumë, sepse tregove ekspresivitet në këngë, ishte shumë në disa momente do preferoja do me dhe pjesën e lartë ishte pak dizintonacion, por nuk ka problem, si do që tjetë nuk është gjerë madhe. E rëndësishme është... I pranon, pranon. I pranon, pak, po. I pranon. Po mi, hajde, po pranon edhe unë. Sara, edhe si karakter është shumë gjallë. Duket. Duket, shumë fort. Dhe me timbrin e zërit që ka, është pak sa e vështirë që t'i gjesh karakterin e dur, sepse e do materialin në regjistrin e saj, që nuk është se shkon relativisht lartë, por amal do një këngë me karakter. R&B-a i përshtatet, regja e stilizuar. Si do që tjetë edhe kënga me ndau një përshtate, e goxha, sepse edhe kënga nuk është se ka, do më thënë, ndojnë do një bravur vokale, okay. Por do shumë do teknikën, do frimarjen, do frazat e jenë sakta. E Sara mua më duk shumë mirë në... është e sigur. Mua më pëlqen shumë e papritura. Kjo fazë është akoma më e vështirë se faza që kalova.
nuk do doja kurrë që të bija me një nga gocat e grupit, sepse më duken shumë konkurrentet forta. Sigurisht nuk do doja të bija me Francesca, ajo më duket konkurrenta më e fortë, sepse ka vokal shumë të mirë. Por ndoshta do doja të bija me një nga djemt, ndoshta me Rolandin ose me Andin, nuk e di, nuk jam shumë e sigurt.
Ky shikimi i momenteve fundit që si ishte? Se kishte një shikim Ardiana që... Okej, okay. Alma. Unë do të çmoja shumë finesën e Ardianës në interpretim dhe gjithashtu çmoj edhe karizmën e Sarës në interpretim. Jonida. Në fakt, mendoj që vajzat këtu të surprizojnë në skenë. Ndryshe dalin në provat në studio, ndryshe dalin në provën generale në skenë, ndryshe kur kjo sallë është plot me publik, edhe unë po mendoj për finalen. Dhe teksa mendoj finalen, mendoj ku do të shkoja, me këtë do të shkoja më e sigurt, kush do më jepte më shumë se... se të shkërkoj tani më. Ndaj, unë zjedhë për të vazhduar në një fazë tjetër, Sarën. Sara, do t'jetë me ne në Love and Life.